Punimet në pallatin në rrugën Dremjeta, ku konfliktuan biznesmenët Sino Llanaj dhe Albert Allmuça, janë ndërprerë për shkak të një procesi gjyqësor midis tyre. Për këtë arsye, banorët sot dolën në protestë para Bashkisë Tiranë. Ata i kërkuan kryetarit të Bashkisë Erjon Veliajt të japë një zgjidhje me qëllim që ata të hynë sa më parë në banesat e tyre. Ne të hymë të pak të të vendosim derën kryesore, sepse apartamentin tim është bërë si kosh prerash aty, jo si apartament. Banorët tregojnë se në të njëjtën kohë që jetojnë me qira, kanë marrë dhe kredi për të paguar shtëpinë që kanë blerë në këtë pallat. Kërkojmë të drejtat tona për apartamentet tona që neve tani po paguajmë qira, po paguajmë të gjitha, po paguajmë dhe kredi, nga të jemi me fëmijë të vegjël, jemi për jashtë. Mua personalisht që gjithu më ka thënë o do liro shtëpin ose do më ngrej qiranë e shtëpis. Por në pallat ka nga ata blerës që janë futur brenda që prej 2 vjetësh, edhe pse nuk ka përfunduar. Ka shumë banorë që banojnë, nuk e dim se si është e mundur, një pjesë ka selektime aty. Një pjesë janë futur, një pjesë kanë ndetur për jashta. Banojnë banorë brenda objektit, ndërsa neve nuk na pranojnë të futemi. Po ju kush ju ndalon për të futur në banesa që i keni blerë? Të dy, ai pronari Berti na ndalon, ka dhënë bodyguard e dera. Në bashki banorët u pritën nga një zëdhënës i bashkisë, i cili u ka premtuar rishikim të kërkesës së tyre, dhe pas një javë do të merret vendimi. Na pritën shumë grot për hir të së vërtetës, e mirë kuptuan shumë problemin që kanë këta 120 banorë që janë jashtë shtëpive të tyre dhe çdo ditë që kalon ka një kosto financiare për secilin nga këta banorë. Na premtuan që brenda një afati kohor, një javor, do mundohen të gjejnë një mundësi në mënyrë që të japin një zgjidhje përfundimtare problemit të banorëve. Cila ishte kërkesa që ju parashtruan? Kërkesa që ne parashtruam, domethënë, ishte që ortakët, pra të dy investitorët, për te problemet që kanë midis tyre në përgjykata, ata në gjyq për shifra, ne duam një zgjidhje reale, nuk na intereson fare nëse fiton pala jon apo pala tjetër.